Pas një viti mungese për shkak të pandemisë, është rikthyer festivali i filmit me metrazh të shkurtër, Korça Short Film. Kanë qenë plot 700 aplikime nga mbar bota, ku vetëm 31 filma janë përzgjedhur si finalistë të eventit, që zhvillohet në Muzeun Arkeologjik në Teatrin Anton Zako Çajupi. Mendoj që edhe me anëtarët e tjerë të jurisë, kemi preferuar të ndajmë të njëjtin qarshaf, po themi, projekcionit të filmit. Janë impresionet që nuk merren dot nga celularët edhe nga ekranet e laptopit, pikërisht për t'ju larguar asaj faze që kaluam të pandemisë, sepse aty kemi qenë të detyruar vërtet, domethënë që të bënim kompromis me kushtet e transmetimit. Filmat me metrazh të shkurtër do të vlerësohen nga një jury profesioniste, por edhe nga publiku. Për mua është shumë e rëndësishme që t'i rikthehemi sërish asaj aktiviteteve të këtij tipi, sepse filmi është sa një përvojë artistike, aq edhe një përvojë kulturore, kështu që shpresoj që të ketë publik, të ketë pjesëmarrës, edhe pa dyshim që do t'jetë një eksperiencë e veçantë. Festivali do të mbahet nga data 7 deri në 10 korrik.